ke kutia të vlefshme dhe nuk kërkon, e vazhdojnë dhe konstatojnë si të vlefshme. Ka vetëm një vull, si që shikoni. Të sënë shojnë, Ja, për fesh, është numri 5. Në Parti Socialiste. Është kandidat? Ka votë për kandidat? Tani s'ka rëndë si kandidat. Ne po themi përsëri jashtë një tjetër. Përsëri, kjo s'ka vull fare. Është shënuar e vlefshme? Është shumetur e vlefshme, pesa. Ja, pa vula. Kjo është pjesa e trenit bulgar. Po tani çfarë ndodh me këto flet? Po kërkojnë ta ti konstatojnë përsëri të vlefshme. Normalisht duhet bëhet korrigjimi edhe i tabelës, po jo vetëm i tabelës, duhet bërë edhe konstatimi për pavlefshmërinë të kësaj kutie. Për sa kohë këtu futet një flet bosh, e cila ka krijuar trenin bulgar dhe shikoni dhe rezultatin e kësaj qendre, është që kjo kuti dalë e gjithë dhe pavlefshme. Kjo është kërkesa jonë lidhje me këtë kuti votim. Dhe kjo është një proces që neve kemi konstatuar nga pamjet filmike, po e rishikojmë edhe këtu edhe është një situatë skandaloze.